Së shpeti bibliotekës së vjetër do t'i kthehet funksioni i saj. Mira e libra të depozituara për dekada me radh do të jenë të aksesueshme për lexuesit. Kjo bibliotekë vjen me një organizim tërësisht të ri, ku të ndara sipas letërsive, por edhe periudhave kohore, çdo kush do të mund të ketë në dorë fizikisht librat. Këto kanë qenë kryesisht librat të cilët kanë qenë sekuestruar pas luftës zhytbëtore nga regjimi komunist. Pjesa më e madhe e cilave nuk kanë parë kurrë, nuk kanë pas asnjëherë kontakt me lexuesin. Kështu që është dhe një pjesë e historikut, sepse janë libra të cilët kanë qenë në Shqipëri, tregojnë lidhjet tona me Evropën, lidhjet tona me botën intelektuale. Kështu janë dy dimensione këtu. Dimensioni i parë që vjen në dispozicion publikut për të parë një masë madhe librash me mjavlerë, me një sistem të ri të fondeve të hapura, të cilë çdo kush mund ta prekë me dorë, mund t'ulet, ta studiojë, të ri. Dhe e dyta është këtu të ketë një laborator mjaft modern të librëlidhjes e të restaurimit. Me një sistem të ri, ambientet do të jenë të hapura për të gjithë lexuesit, por pa patur mundësi për t'i marrë me vete botimet jashtë bibliotekës. Kjo është njëkohësisht një model i ri bibliotekar këtu, sepse librat to janë me fond të hapur, do më gjithë kush mund t'i prekë me dorë, çdo libër do ketë një chip, njësoj siç janë në supermerkat, që to bëj pip pip nëse e nxjerr librin. Të kombinohen librat që janë muzeal, historik, studime siç janë këto për shembull, me libra të rinj, ne jemi duke bashkëpunuar me njësër ambasadash, në kuptimin që mos jetë thjesht një pjesë muzeale e ngrirë, po tjetë dhe në shërbim të lexuesit sot të rinjve. Ndërsa biblioteka kombëtare vuan ende nga mbikërkesa për shkak të mungesës së hapësirave, ky ambient i ri sërish nuk ndihmon në këtë ngërç. Këtu janë në radhë të parë librat që ishin këtu. Kishin të papërdorura, të ruetura, si lloj magazine, libra të sekuestruara, ka qenë një vend të pjesën ndërmuese i mbyllur. Kjo është një pjesë e një aneksi bibliotekës kombëtare, por gjithmonë fjala aneks, do të thonë pjesa më e vogël, pjesa më e madhe është fondet kryesorë janë bibliotekën kombëtare. Fondet kryesorë të gjuhës shqipe, të gjithçka që nga shtypi, që nga librat janë atje. Biblioteka e vjetër është një ambient i cili i shtohet kryeqytetit dhe lexuesve, që prej kohësh e kanë ndier mungesën e një institucioni të dedikuar librit.